sot ishte hera e pestë që nga 18 dhjetori i vitit 2021 që antarët dhe antarët e Partisë Demokratike sot dhe simpatizantë e saj folen, vendosën dhe firmosën me votën e tyre. Nuk besoj se të ketë një forcë tjetër politike gjikundi që në një hark kohor më pak apo të themi rreth 12 mujor të ketë ushtruar me të gjithë antarësinë e saj 5 herë votën e tyre. Standard demokratik i papar më parë në Shqipëri. Çka e bën sot Partinë Demokratike forcën më të fuqishme politike të Shqipërisë. Forcën më të përkushtuar për lirinë dhe të drejtat e antarëve të saj dhe nesër në pushtet të qytetarëve shqiptarë. Primaret shënoi gjithashtu hapjen e vërtet reale institucionale të Partisë Demokratike. Imagjinoni për një moment këtë gjallëri, këtë aktivitet transparent publik para medjave, para mbarë shqiptarve, me zhvillimet në skutat mafioze të partisë tjetër, të cila, si që dini, një loj si në ligjën e mafjes nuk peptin asgjë. Në absolute nuk ka patur asnjë kandidat të mbështetur nga Sali Berisha as dhe kryesia e Partisë Demokratike. Zoti Meta ka mbështetur plotësisht primaret dhe kandidat i Partisë së Lirisë kanë fituar në primare. Si do të futen e ju në bulevard në një kohë që ai do t'i rrethuar nga efektivët e policisë? Bulevardi s'ka asgjë të përbashkët me zonën e sigurisë. Zona e sigurisë është një fantazi, ekziston, por jo aty ku thot Edi Rama. Është krejtësisht një tmerr i tij. Ai ka frikë se mos protestuesit do i futen në kryeministri dhe do ta damkosin para të gjithë Evropës. Po atë nuk është detyra ime ta shiroj nga frikrat atë. Jo. Kështu që bulevardi është i protestuesve. Natyrisht protestuesit kanë parasysh se është sigurimi i mikpritësve nuk mund të vihet. Siguria e miqve nuk mund të vihet në asnjë lloj forme në diskutim.